Titulo kryesor të gazetës 77 News, e përditshme informative. Botues partia Lëvizja Shqipëria e Re, e premte 28 qershor 2013. Mendimi pozitiv, të arrij sukses, e drejta ime që në lindje. Parlamentarët e Bruxellit mbështesim Ankaran në rrugën për më shumë demokratizim. Në faqen 2 në rubrikën Mendimi pozitiv, ligji të rreqjes është gjithnjë pranë jush. Në faqen 3 mund të lexoni, lumturia nuk lidhet vetëm me paranë. Në faqen 4 në rubrikën Drejtësi dhe Solidaritet, Arben Pepa kërkoi dëshmëblimin e shtëpisë së shëmbur, rrezikohet jeta e fëmijëve. Në faqen 6 në rubrikën Drejtësi dhe Solidaritet, mungesa e stacioneve të parkimit shkakton marrjen e gjobave të padrejta. Në faqen 6 në rubrikën Kuriozitete, dy studentë marrin notën 15 në lëndën e pikturës, qendë që parashikojnë tërmetin. Në faqen 7 në rubrikën Turqia, parlamentarët e Bruxellit mbështesin Ankaran në rrugën për më shumë demokratizim. Gyl, rritje ekonomike turke, 5 herë më shumë se ajo e BE-s. Në faqen 8 në rubrikën Drejtësi dhe Zhvillim, qeveria vendore, performanse dobët në mbledhjen e të ardhurave. Tregu i sigurimeve, pak argëtime në periudhën janar-maj 2013. Ishin këto titujt kryesor të gazetës 77 News.